Na, vim do të kemi informacione të tjera rreth asaj se çfarë ka ndodhur në mbrëmjen e djeshme dhe arsyeve që quan atentatin ndaj biznesmenit rreth mesnatës së mbrëmshme. Ndërkohë ne do të flasim për të tjera zhvillime. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump u rikthye triumfalisht në Washington të Mërkurën duke u zotuar për një tranzicion të rregullt të pushtetit në janar, ndërsa u takua për 2 orë në shtëpinë e bardhë me rivalin e tij politik për një kohë të gjatë, presidentin Joe Biden. Ishte një takim me përmbajtje, u tha gazetarve zëdhënësja e shtëpisë së bardhë. Ata diskutuan çështje të rëndësishme të sigurisë kombëtare dhe politikës së brendshme me të cilat përballet vendi dhe bota. Presidenti Biden e ftoi zotin Trump për vizitën tradicionale, një dëshmi për transferimin paqësor të pushtetit në demokracinë amerikane mes presidentit në detyrë dhe udhëheqësit të ri. Kjo ishte vizita e parë e zotit Trump në shtëpinë e bardhë që nga mbarimi i mandatit të tij të parë presidencial në muajin janar të 2021-shit. Zoti Biden dhe zoti Trump ulën pranë xhakut në zyrën ovale përpara se të nisin bisedën private. Synimi ynë është të kemi një tranzicion të qetë që të bëjmë gjithçka që mundemi për t'u siguruar çfarëdo që ju nevojitet, tha presidenti Biden duke i uruar mirëseardhjen zotit Trump në shtëpinë e bardhë. Faleminderit shumë, tha zoti Trump, politika është e vështirë dhe shpesh bota nuk është shumë e bukur, por sot është një botë e bukur dhe unë e vlerësoj shumë një tranzicion të qetë. Do të jetë shumë i rregullt dhe e vlerësoj shumë një gjë të tillë, Joe, tha Trump, i cili merr detyrën me 20 janar. Gazetarët u përpoqën të bëjnë pyetje, por u nxorën me shpejtësi nga salla përpara se zoti Biden dhe zoti Trump të vazhdonin takimin pa praninë e medias. Takimi ishte në një kontrast të thellë me marrëdhënien e tensionuar që kanë pasur ndër vitet 2000-hesit. Ekipet e tyre kanë qëndrime shumë të ndryshme mbi politikat, nga çështjet që lidhen me ndryshimet e klimës tek ato që lidhen me Rusinë tek tregtia. Zoti Biden, 81 vjeç, e ka portretizuar zotin Trump si kërcënim për demokracinë, ndërsa Trump, 78 vjeç, e ka portretizuar zotin Biden si të paaftë. Presidenti i zgjedhur Trump ka bërë pohime të pabazuara në fakte për manipulimin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020. Pritja e presidentit të ardhshëm të vendit në zyrën ovale nga presidenti aktual është një traditë politike e Shteteve të Bashkuara, por zoti Trump e anashkaloi këtë traditë në 2020-ën, kur ai humbi garën për të zgjedhur. Ai beson tek normat dhe institucionet tona, ai beson tek transferimi paqësor i pushtetit, u tha gazetarëve të martën zëdhënësja e shtëpisë së bardhë në lidhje me vendimin e presidentit Biden për të ftuar në takim zotin Trump. Kështu duhet të ndodhë, shtoi ajo. Zonja e parë Jill Biden ju bashkua bashkëshortit të saj për ta përshëndetur presidentin e zgjedhur pas mbërritjes së tij në shtëpinë e bardhë. Shtëpia e bardhë tha se ajo i dha zotit Trump një letër urimi të shkruar me dorë për bashkëshortin e tij Melanie dhe shprehu gatishmërinë e ekipit të saj për ta ndihmuar në tranzicion. Ishtë zonja e parë e cila jetoi në shtëpinë e bardhë nga vitit 2017 deri në 2021 gjatë mandatit të parë të bashkëshortit të saj, nuk e shoqëroi atë në Washington dhe është shprehur nëse ka një plan të transferohet sërish në shtëpinë e bardhë kur ai të marrë detyrën. Demokrati Biden synon të mposhtë të republikanin Trump për herë të dytë në zgjedhjet e 5 nëntorit, por ai u tërhoqi nga gara në korrik pas paraqitjes së dobët në debatin kundër zotit Trump. Presidenti Biden mbështeti me shpejtësi nën presidentin Kamala Harris për ta pasuar atë, por ish presidenti Trump arriti të fitonte në 7 shtetet kyçe të garës presidenciale dhe mposhtja të lehtësisht. Kur zoti Biden mposhti zotin Trump në 2020-ën, Trump nuk dërgoi ftesë për shtëpinë e bardhë për të takuar përpara inaugurimit dhe u largua nga Washingtoni 2 orë para betimit të presidentit Joe Biden. Biden ka deklaruar se ka në plan të jetë i pranishëm gjatë inaugurimit të zotit Trump. Zoti Biden synon të ta përdorte takimin për të treguar vazhdimësi, por tranzicioni nga një administratë tek tjetra është pjesërisht i bllokuar sipas shtëpisë së bardhë. Ekipi i zotit Trump nuk ka nënshkruar ende marrëveshjen që do t'i mundsonte njerëzve të administratës së tij të ardhshme qasje tek objektet dhe informacionet qeveritare. Avokatët e ekipit të tranzicionit Trump Vance po vazhdojnë të angazhohen në mënyrë konstruktive me avokatët e administratës Biden e Harris në lidhje me të gjitha marrëveshjet e parashikuara nga akti i tranzicionit presidencial, tha Brian Vance, një zëdhënës për tranzicionin i zotit Trump, duke ju referuar ligjit që rregullon transferimin e pushtetit.